Pyetja është e përbashkët për të dy kryeministrat, zoti Rama, zoti Obazovic, teksa ju sot mbyllët mbledhjen ndërqeveritare në shkurat marrëveshje, memorandum me bashkimi, bashkëpunimi. Ndërkohë dy lider tjerë të Ballkanit Perëndimor pritën sot ulen në Bruxelles, bëhet fjalë për presidentin Aleksandar Vučić dhe kryeministin Albin Kurti. A do t'i bashkohet Tirana dhe Podgorica zyrtare, qëndrimit të bashkimit europian, që Kosova dhe Serbia duhet të pranojnë planin franco-gjerman pas një kush, pas një marrëveshje, një plan i cili pritet në të ardhmen të çoj drejt njohjes së pakushtëzuar të pavarësisë Kosovës. Faleminderit. Pra, faleminderit për pyetje. E vërtet është sa të kemi dy takime të rëndësishëm, unë mendoj se ky është i rëndësishëm, por ja, ndoshta asaj në Bruxelles, po ka të bëjë me ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Pra, sa të jam shumë i qartë, na sot e kemi nisë një mesaj se jemi të gatshëm për bashkëpunim, besoj se kjo mesaj se jemi nisim prej Podgorice ishë mesaj universal edhe për shtetë të tjerë, dhe sa i ta kenë qeveris Malitzi, a jam maksimalisht e përkrah dialogun mes Serbisë dhe Kosovës. Dhe mendojmë se plani Franco-Gjerman ishtë një plani mirë, se duhe në me pas normalizim në rejon. Normalisht nuk ishtë qeshtja jonë dhe në nuk kemi drejt të thomë se kush ka me ba, si ka me vepru politikisht, por aja që ka ishtë ardhmeria jonë e gjithve ishtë në bashkëpunim. Ishtë në bashkëpunim, ishtë në mirënjohje, ishtë në respekt shteteve të ndryshme, dhe jam masi i sigurt se në fund, çdo kush do tjetë në dobi. Në dobi do tjetë çdo kush, nëse bam diçka, çka kërkojnë edhe faktorit nërkomtar, çka kërkojnë edhe popullet se jetojnë këto, edhe banorët e çdo shteteve në Ballkanin Perëndimor, atëherë mendoj se çdo kush do tjetë në dobi. Çdo kush do tjetë në humbje, nëse vazhdohet statusi i cili është deri tani, një status quo ku ka tensione nëpërmjet shteteve të ndryshme dhe ku së bashkët nuk e nisim një mesaj unik. Mesazhi Podgoricës, normalisht deti do të përgjigjet në emër të qeverisë të Shqipërisë, por mesazhi i qeverisë tonë është se na mbështesim dialogun, na mbështesim marrëveshjen edhe na mbështesim atë që është ardhmëria pro-evropiane e gjithë Ballkanit Perëndimor. Na nuk mbështesim politikën e 90-tave, politikën e dëmjeve, politikën e nacionalizmit, politikën e konflikteve, ajo që na nuk mbështesim. Na mbështesim politikën e mirënjohjes, marrëveshjes, progresit ekonomik, bashkëpunimit, respektin ndaj shteteve dhe kjo është ideja. Unë jam i sigurt, du me besu më gjatë se edhe liderët edhe të Serbisë, edhe të Kosovës këtë gjatë të kuptojnë, sa ma aparë si e kuptojnë këtë çështje, aja ka me qenë, si me thanë, një boost i madh për gjithë rejonin, për gjithë rejonin. Status quo nuk di që ka i prun diku i mirë, por normalisht nuk isha jona mi komentu që ka i me qenë, si me thanë, relacionet brenda dhe një qeveris në rejon. Na mbështesim marrëveshjen, na mbështesim dialogun dhe na mbështesim bashkëpunimin.